Loreta, të falenderoj shumë, gjithmonë mi këpritë në standën tuaj. Në zitë presim në panajerin e librit, të kemi largë, po të gjithmonë kujdesesh si edhe shtitujt mirë edhe kur nuk je në Shqipëri. Dua të anis me një bestseller që tashmë ka nisur të marë vëmëndjen e të gjithve. Edhe për shkak se është bestseller në botë, një certifikat e cila e ka quar drejt lexuesit shumë herët, po edhe si një ndër titujt e kërkuar sepse mund të përqafohet lehtë nga një publik shumë më i gjerë. Për mua që një që leximi më i bukur që kam bërë gjatë vitit 2023. E lexova në prill, maj dhe u dashurova jashtëzakonisht me librin. Më preku kam qarë 2-3 herë duke lexuar. Është historia e katër motrave, një familje, po katër motrat janë kryesoret dhe e një djali i cili bëhet dhëndër në këtë familje, pra martohet me një nga katër motrat. Është historia e si një e kaluar e dhimbshme, një fëmijëri e karakterizuar nga një mungesë kujdesi, mungesë dashurie, mund të na traumatizoj, se si mund të rritemi me një vetmi dhe me një ndjenjë ndrydhjeje në shpirt të jashtëzakonshme, dhe se si këto ndjenja, pa çka se nuk dalin me njëherë në sipërfaqe, mund të shfaqen në çastet saktuara të jetës tonë. Dhe a na shpëton, a mund të na shpëtoj dashuria? Dhe çfarë funksioni luan dashuria në jetën e një personi thellësisht të traumatizuar dhe të lënduar? Këto janë temat, mendoj unë janë tema jashtëzakonisht universali, flasin se cilit nga ne, por bukuria e librit, dhe nuk është as libri para as libri fundi që flet për këto tema, bukuria e këtij libri është vërtet ke shkrimi. Pra, autoria është mjeshtre e zeje të saj, dhe ka sjell në jetë ca personazhe që kur ti mbaron librin të vjen keq që e ke mbaruar librin, që po ndahesh nga këto personazhe, janë personazhe të jashtëzakonshëm. Dhe gjithë historinë e ka, se është roman koral, e ka treguar nga pikpamje të ndryshme të këtyre personazheve, dhe unë të paktën pata këtë ndjenjë, sa herë që lexoja nga pikpamja e njërit, i jepja të drejtë atij personazhi, pastaj lexoja historinë nga pikpamja e këtij tjetrit dhe i jepja të drejtë atij. Dhe është vërtet larmishmëria e emocioneve humane që aty paraqitet në mënyrë kaq të gjallë, kaq të vërtetë sa të duket sikur je aty brenda bashkë me ata.